Shqipëria kundër shpopullimit është lëvizja e shoqërisë civile që drejtohet nga aktivistja Olon Kalaja për të ndëgjërsuar qytetarët për rrezikun që i kanë oset vendit, me ikje në emigracion të banorëve të saj si dhe efektin në shërbimet publike. Dalesa e parë për vitin 2024 u zgjodh qyteti i Kavajës për vetë faktin se ky qytet sipas tij ka mbartur një peshë të madhe historike para dhe pas pavarësisë si dhe gjatë periudhës së demokracisë. Gjendëm sot në qytetin e Kavajës, ka qenë një vendim unanim i gjithë grupit ton, si një aliancë që ne përfaqësojmë, pra Shqipëria kundër shpopullimit, që ne ta vazhdonim vitin 2024 me takimin e parë pikërisht në qytetin e Kavajës, të një peshe historike që ka mbajtur, qoftë përpara pavarësisë, gjatë pavarësisë apo qoftë edhe në proceset demokratike, sepse ne dimë shumë mirë që gjithmonë sinjalet e para i kemi marrë nga qyteti i Kavajës dhe ne erdhëm këtu sot për të marrë një frymëzim. Pra nga Kavaja në këtë betejë që kemi nisur për çështjen e shpopullimit të Shqipërisë. Takimi u shoqërua me argumentet e ndërthura mes panelit të folësve që shoqëron televizion si dhe qytetarët e Kavajës që morën pjesë në këtë takim. Unë dua t'jap vetëm një mesazh për Instatin, Institutin e Statistikave, i cili e ka filluar matjen e popullsisë muajin shtator, edhe pse kanë kaluar disa muaj, nuk ka qenë dot një rezultat. Na u tha që do ta zgjidhim